Çdo vit, një numër i madh ciklistësh nga Gjermania zgjedhin të eksplorojnë Shqipërinë me një itinerar që përfshin dalesa të shumta në jug të vendit, duke nisur nga kryeqyteti dhe që kulmon në qytetin bregdetar të Vlorës. Ky tur përfshin edhe turist nga vende të tjera, si Kanadaja, të cilët kanë zbuluar për herë të parë bukuritë natyrore dhe historike të vendit tonë. Jam nga Kanadaja, nuk kisha lexuar ndonjëherë për Shqipërinë, por ky vend është i mahnitshëm, fantastik. Është hera parë për mua në këtë tur për ciklistët. Është absolutisht fantastike. Jam nga Kosova, jam shqiptar i Kosovës, edhe ka ca vite që mjena me këto tani në Shqipëri, kam derin të kjo tregoj këtyre se ca vendi bukur është dhe ca njerëz mirë. Me itinerare të menduara për të shfrytëzuar maksimalisht atraksionet turistike dhe natyrore të vendit, Gëzim Tarko, udhëfyesi kryesor dhe një ndër organizatorët e turit, ndan me ne detajet e udhëtimit dhe arsyet se pse ky është një nga turet më të kërkuara çdo vit. Ne nisemi nga Tirana, bëjmë liçenin e Horit, Pogadec, pasaj zbresim në Luginën National Park. In Vjosatal, pasat na i bëjmë Rivjerën, nga Saranda, vim në Vlorë, shkojmë për Berate për Tiranë. Vlora apo tërhe gjithnjë e më shumë turista apasionuar pas aventurave dhe eksplorimit të natyres, këto ture vjeshtore janë një promovimi rëndësishëm për bukurit e fshehurat të Shqipëris dhe pondimon që vendit të bëhet gjithnjë e më i njohur si destinacion për turizëm alternativ.